Kampion në ligën profesioniste, në fakt kampion para 2 muajsh me datën 2 shtator në Vjen, kampion në bote, kemi në studio Marcel Vangelin, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirë, pse ke vesh të bluzën kështu që të fshesh muskujt? Jo, po është ftohtë. Direi foto regjia sa për përshëndetje i erë të kampionit që kemi sot në studio. Ja. Ja, nuk jeti, s'ka mundësi, ja. Ja, nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi. Ka edhe foto tjera, a? Ka edhe foto tjera. Ja, bëjmë një... Do shkojmë më mbrapa, por sa për një prezantim të shpejt, se do shkojmë dhe do flasim holësisht. Ja, si ka mundësi? Janë originale këto? S'ka fare. Ti s'ka truk. Unë jam kampion bote në jetën reale, jo në Instagram. Qa të mundësi kjo në jetën reale? Unë jam i pari bodybuilder profesionist shqiptar. Se, ka shumë tjerë. Po është në nivel amator në Shqipëri. Unë jam i pari që u bëra profesionist me datë 2 shtator në Vjen. U shpalla kampion. Po, ke certifikati për këtë? Po, ja, të ajo IFBB Pro Card quhet. Unë tani kam mundësinë që të kualifikohem dhe për Mister Olympia që zhvillohet Las Vegas, që është maja bodybuildingut. Se ndajt dhe kjo profesionist shoqata dita me radhë. Po. Se ne dëgjoj mi kështu kampion bote ja fusim me gjithë kampion bote. Ndajt dhe aty ka kategorizim. Po duket edhe me si. Do të thëmë, bodybuilding kështu nuk isha parë në Shqipëri, që është e vërteta. Dorisa, tani se e le futbol, i bajte direkte bodybuilding të pumbo, tani... Marcel, të them të drejten... Të them të drejten, ju nuk merë një vesh nga bodybuilding, unë nuk marë vesh nga futboli. Ja, të si e gjithë e pytje, do me thëmë të marë. Kur shikoj aty, se më si ka mundësi, sepse palestrën sigur e vizitoj rralë. Dukesh. Ja, pa tani, nuk mund më thoje këtë tani. Jo se i kishë. Mund të rezervoje këtë, mund të rezervoje. Këtë nevojt bëshë më mirë. Po, kam lujtë futbol, duke jam i palestrës. Ata që bëjmë palestrë shumë nuk lujtë futbol. Po, pa jemi sporta ndryshme. Po, jemi hipertrofia. Për shumë, gjithë futbolistët nuk janë se janë fiksuar me palestrë. Në shumë pasirë. Se qefe kanë, futbolistët janë qeflinë, e kanë qef trupë. Palestrë bëhet me etapet veçanë. Aste në shdole sporti, që fëse nuk bënë palestrë, nuk ja si eri kompletumë. Ja i sekonë. Okej, si ke arritur të bësh pak regjia, pamje... Unë nuk është se dojë bodybuilder tani që jam 29 vjeqë, a? Unë kam fillu bodybuilding u që 13 vjeqë, kam gjithë jetën që merë me bodybuilding. Sa është tërvitje bëndit? Po, për para garës kam arrit, kam bëhë 3 herë në ditë tërvitje. Kardio më gjes, një tërvitje në orën 12 drekës, një tërvitje tjetër në orën 6, 3 tërvitje në ditë. Kërkon bodybuildingu, kërkon një dedikim ndryshën nga sportet e tjera, është një mënyrë jetese. Êshtë 24 orë me ty, mënyra se si u shjesht, duhet u shjesht më orar me gramatur. Nuk ka si puna jonë, nuk u shjesht i përshamu me? Absolutisht, kur jam unë nga gjithë dhe gjithë me gramatur. Që është e kemi të parë salat, unë jam altini atlet shumë i dedikum, me ndoj që jam atleti më profesionist momentalisht Shqipëri në qëfar dole disipline, dhe në futbol. Dhe të marim natë me këte që ke thënë, e, dhe të dëgjojmë? Ja, më dëgjojmë, pa unë jam kampion bote. Ishe ke djeta, thotë, tamo. Tashi, përflasim për mu, ka shumë quna, pa asti nuk është në nivelin ti, momentalisht. Vetëm ti e në Shqipëri. Po. Unë nuk jam ekspert të atë ashtu. Unë i ftoj dhe ata tjerë, që ose dikush ka pretendime që nuk është, erën tjetër dhe ju vërë në emision balë për balë. Po nuk është problemi se po e pëthejmi në të dyja. Do i vërë balë erën tjetër, do të cilë ata që i pretendojnë. Se unë nuk jam për këtë, e vërënoj, nuk jam shumë një si mirë këse pushë. Unë liga ku unë garoj është IFBB Pro League, është vetëme që të qonë Mister Olympia që bëhet Las Vegas. Si hynë të erën? Liga gara që unë fitoj me 2 shtatoru bëhet në Vienna, Austri, dhe është garë botërore, amatore, bodybuildingut, ku sportistë nga gjithë bota shkojnë për të bërë profesionist, dhe është për të theksu që aty ndahet vetëm një pro card, dhe unë fitova kategorinë time, dhe fitova dolja dhe kampioni kampionve. Pas i fitova kategorinë time, peshat e rënda, dolja në overall, me gjithë kampionet e kategorive e tjera dhe i munda dhe ata. Aty kishte nga Anglia, Kuwaiti, Bahrein, Austria. Një djalë tjetër që bërë, nuk mund të marri pjesë të kjo kategori, qa kriterje? Kjo është e bukra, se këto janë gara open, po problemi është se këto lojë gara është i duhet keshë lojë nivelli, ashtu si shkova unë. Po mërë, kush është kriteri që ty është dua dhe unë shkoj atjet? Qa më kërkojnë mua, e zëmë? Jo mua, aty që mërët me bodybuilding. Matësi muskulare, densitet, e gërsi muskuli, thellësi, gjithashtu dhe thatësi. E, këptaj.
Fantastike fare. Cili është objektivi i radhës? Ku do të shkosh? Objektivi i radhës un tani do të bëj një garë me profesionistat dhe çdo garë nga tani e tutje, qoftë un fitoj kualifikohem për Mister Olimpia. Mister Olimpia bëhet shkampionati botror i profesionistëve në bodybuilding, ku 30 trupat më të mirë nga 8 bilion njerëz hipin sken. Bëhet çdo vit botës, po bëhet çdo vit Las Vegas dhe është synimi i radhës. Arnold Schwarzenegger i ka qenë. Arnold Schwarzenegger i ka pas 7 Mister Olimpia, Ronnie Coleman ka 8, Jay Cutler ka. Po mirë, ju me për ta kuptuar. Paguheni për këtë pastaj te 30 trupat sa lek merr. Të drejtën drejt tani unë kam bërë sportin gjithë me shpenzimet e mia. Me shpenzimet e tua. Po po, dhe bodybuildingu është sporti më i shtrenjtë në botë. Po po vajtet atje që futen 30, ç'a përfitimi? Jo, tani mas garës, më thën drejtën ka ndryshuar jeta. Kam kontakte, resurse, nuk e dija që ishte kështu, domethënë. Është më mirë, ë? Është bo profesionist, tani momentalisht jam duke hap dhe një palestër të hyrja kundër diellit. Ja, vazhdojmë për sportin, vazhdojmë te sportit, te sportit, te sportit, shko andaj. Po për sportin, jo, jo, këtu, këtu, këtu. Gjithë ato njëra unë kam nga bodybuilding. Ore, çfarë duash ti? Lek merr nga shteti, të kanë dhënë një çmim. Kur dola kampion bote do ktheva në Shqipëri nga shokët e mi, nga miq, mora vesh që ishte për kampion bote një shpërblim nga shteti 100 milion lekë vjetra, po. Pata një takim në ministri dhe arsyetimi që më dha i person që takova atje më tha që Federata Shqiptare është në bodybuilding amator. Ku vajte? Te Ministria e Sporteve. Sporte, po. Ishte një person që ishte përgjegjës për dhënë fondet për sportistët, Arjan Konomi. Ai do më thonë më thaj që Federata Shqiptare e Bodybuildingut është në bodybuilding amator dhe ti je profesionist më thamë. Po, ai e di sepse ai e ka ligjin dorë atë ditën. Po, sa ti tani ti je profesionist më thamë, ti je. Si priti, atë priti mirë Ariani. Normal që priti mirë, se si do më priste. Po, po pyes. Po. Se ka pasur nga ato që është mill dera, pra ne po. Po, ta kon, ta kon. Ai ta takon me ligja, si bie. Do të thonë ligji është për kampion bote, mund ta kon ai shpërblim që thash pak më parë. Si do e bësh, si do i marrësh? Tani momentalisht un kam marr avokat i cili po ndjek çështjen, nuk e ka shumë të vështirë çështjen, thjesht po vërteton atë që kanë fituar që është super e lehtë, mjafto të shkruash në Google, a kupton? E sa merr? 100 milion lekë vjetra ishte për kampion bote. Se shkej. Dhe po, di çam tha ai personi që mpritin ministri? Se pyta i thashe, e ka marrë njëri tjetër më përpara këtë çmim dhe më tha që jo asnjë tjetër, po sigurisht i thashe jam i pari që kam del kampion bote një lloj discipline, sa asnjë tjetër s'kishte dalë. Na si lloj sporti. E ka marrë duket dy peshngrica kanë marrë. Dukur. Kampion bote. Po kampion bote. Jo, nuk e ka fjalën këtu. Për bodybuilding, më thash, më dhan premin. Jo, edhe jo, edhe për peshngricat, nuk e dija, mendoj që nuk ka marrë, sa ai që takova atje më tha që asnjë sportist nuk e ka marrë. Ka marrë, ka marrë. E ka Ai më ka thënë, ai kur kisha takimin atje më tha që asnjë bile diskutuam edhe për Luiza Gegën, më tha që as Luiza nuk e ka marrë. Asër kanë qëri, ma më tha, edhe për këto dy tjere, më tha që nuk e kanë marrë. Ku dhe kërkosh, ku dhe kërkosh? Më jepë se jeta vazhdonë, se sërse. Unë mirë jam, edhe këshu. Unë mirë jam, a kupton, thjeshtë mora vesh, unë kur sporti nuk e kam bo për përfitime monetare, kam bo se kam pasion, kupton. Edhe, po mas i dolja kampion bota atje, thjeshtë mora vesh ligjin dhe shkova interesova, kaq. Dersa vjetës mund të vazhdosh të lloj sporti? Po, për këtë lloj sporti, unë jam shumë i ri tani që jam 29, se bodybuilderat e kanë shpërthimin mbi 30 vjeç. Bodybuildingu është i maraton, në kuptom. Po marrin, marrin ndihmues që shkojnë këto muskuj. Bodybuilding profesionist është me steroide. Një, ato duken njerëzore më valla. Bodybuilding është për bronzë, është për bronzë. Jo, kur shikoj unë aty tani, duke si në për filma, jo si si dalë. Do të shpjegoj që bodybuildingu është një nga sportet më të vështira në botë. Ju që jeni njerëz normal që keni qef sportin e futbollit e tjerë sakrificat që kërkohen bodybuilding, ju as që imagjinoni dot, nuk e keni idenë se çfarë duhet bërë që të ngarosh në ligën profesionale. Po. Dhe gjithashtu du të them që po përdorim steroide, bodybuilding është një sport që përdor steroide, po çfarë janë steroide? Steroide janë testosteron. Testosteron. Dhe mendoj që dhe sportistët elitar, lojtarët e Real Madridit, futbollistat, mendoj që marrin një dozë testosteroni të caktuar, cila nuk e kap asnjë lloj analize, është thjesht testosteron hormon maskullor, sepse nuk është e mundur që të lush me atë ritëm lojës që luhet kampionati anglez futbolli. Ose në box, ose në UFC, që ofse i ke pa ndeshjet. Thirëshë, vinë steroidet, vinë nga bodybuildingu, ne jemi eksperta për këtë gjë, pas taj ndajë në sportet e tjera. Që e vinë ty quna të rinjë, që thonë, du bëjmë si... Nuk e ke ide në... Që bëjmë të në Shqipëri? E Marcel, vinë quna të rinjë? Unë të më drejten, jam shkëput të shumë nga... Nga bodybuildingu shqiptarë, se si që të thash, federata operon në shëqat amatore. Federata Kombëtare e Bodybuildingut operon në një shoqatë amatore dhe un kam qenë gjithmonë vetëm në çdo gjë që kam shkuar. Profesioniste? Jo, nuk ka.
Se hapi profesionist, ja ku e kampion dy. Po e kam mendu them drejtën, po ja të shoh se dy muaj tani nuk po kuptoj çfarë po ndodh, ke parasysh se më kanë ardhur shumë gjona. Vëni atje zyrat e rregull. Jo. Okej, po. Marcelit më qenë se në rrallë par komplimenta herë dhe të rojë shumë shumë suksese, po një gjë do t'i them Marcelit që me vërtet e ka bo sportin, dhe me thonë këtë sport shumë të vështirë për pasion, po tash i vjen një moment që këj pasion dhe të kthehet mbrapsht në vlerën e tarë. Se e quni zhjut Marcelit, mos kemi. Që pasioni besoj, pasioni jo, do të thetë. Unë të mrejtën që pasi fitova garën në Austrië, që dole kampion bota dhe u bëra profesionist, i pari nga Shqipëria bënë e historinë, kupton, se bodybuilding është sport me trupin ku ne kalojmë jetën. Po, po. Dhe më kanë ndryshuar jeta për mirë, kupton, kam pas shumë kontakte, sponsorizime nga jashtë, kurse nga Shqipëria asnjë lloj gjëje. Greta, çfarë mendon duke parë, sikon një trup kështu, po si është për i vajzë, e frikshëm si trup? Mësoj çik. Kur e shikon? Te ke edhe aty dhe ke edhe atje. Aty duket shumë ndryshe nga këtu. Si është më mirë atje këtu? A është si shteti, si e jashtë, si filma, jo reale. Po, ta vëmë si filma është atje do. Është një. Jo, këtu s'ka lidhje fare. Është ndër sportet më të veçanta ndoshta, edhe prandaj nuk jemi shumë të updateuar me këtë fushë. Por që të paktën ka bërë kanal shqiptar. Ka dorisa pastaj e përgjigje, sepse këtu është gjithmonë në kërmështimi femror. Ka qenë periudhë. Një sekond, bisi se jam femra tani, është momenti. Është momenti jon, bisi. Është tani mendimi i Dorisës. Duke e parë atje, Marcelin dhe këtu. Dy persona ndryshëm, do të thënë, nuk e di, Marcelin, duke qënë se të ka ardhe me Woody. E, ka marrë në shu i vesh, e ke vesh. Po, pra, ka ardhe me të qënë. Sepse, po, bravo, zakonish... të qofë për vullnetin dhe punën e bërë. Faleminderit. Nuk kam fjallë. Te kishe për të ndi, përste asë gjë. Po, qëfar të them, qëfar të them. Rëdo. Te kishte, vëllë, te kishte. Fatmira, po, pësu ishi jetë për bodybuilding, jo, këtë diskutash? Jo, them diqka që brezi im të pakten, kishte një fjallë në sportin që bën ky njëri shembullor, do të quaja. Ne i quanim qiklob, po... Ashtu si e gjykon brezi im, sepse të tjilë qilnim në përfilma. Po. Fati jonë që ky panel po promovon një shembull të shkëlqyer. Okej, okay, Marcel Bangeli për ata që nuk ashtu. Që kampioni i madh me linjat me kampion, me fizikun. Kampioni i madh, do shkojmë në një lidhje paralele për të rrejat më të fundit nga momenti në moment. Zhupa, si arrihet diçka e tillë? Atë disiplina e fortë jo vetëm stërvitje, po në ushqim. Ai tha kam filluar që 13 vjeç, ai ka marrë një regjim absolut. Po gjithashtu dietat bodybuilding janë dietat më të forta në çdo lloj sporti. Pi alkolike nuk pini ju ça? Si? Jam atlet profesionist altin. Si atlet? Jam sportin. Shumë i dedikuar, nuk e ke iden. Kupton, unë bëj vetëm bodybuilding. Bodybuildingu është. Jeta jote është, domethënë në çdo moment rri shikon trupin, fibrat, jo, muskujt. Si është jeta, sepse më pëlqen. Si ngrihesh mëngjes? Ma thuaj çfarë. Një ditë juaj. Që do na shtoj me 2 minuta emision vetëm më shumë. Dëgjojmë mëngjes. Si është jeta jote? Mëngjesit marr qenin shpinë. Në orën 6 mëngjesit. Marr qenin Dachshund, kam i pitbull. Pitbull. I marrë është shumë i bukur. Ja të rëzikë shumë ato, gjire me masë. Jo, disa e njërë është shumë i edukuar. Po në qenë edukuar të ka gjenë shumë, bukur. Marrë qenin e ti në orën 6 mëgjesit, dhe shpinë e kam afer liqenit dhe i bili qenit rrëth e qarë bëj kardion e mëgjesit. Them shpi, po... Edhe pitbull i vrapon, të dy? Nuk bëj vra, bëj e cëtë shpet. E, e cëtë shpet, e cëtë shpet. Këthem shpi bashkë me qenit, të dy bashkë hajmë gjesin. Pitbulli as i unë, më shumë oriz dhe fileto pulla. Edhe jesh me muskuj që unë, njëve të dy. Pitbulli, e? Po. Qa njyre? I zi është, shumë i bugur. Se kem foto? Se ke lobe? Zira të ndirë. E kam këtu në telefon. Ta regulon direkt. Jo, e kape direkt se nxirja këtu ta kape rindi ty, ta si e lafër. Nxirë, nxirë, nxirë. Po për duhet ta gjej një sekundë. Mase në shikon. Duhet vetëm ta gjej. Dhe që të them, okej, s'ka problem. Shkojmë më tutje, do më thënë. Më tutje, flemja dyhur, po, zgjohemi prapë, ushqemi dhe njerë tjetër, dhe bëhemi gati për tikë për të bërë seancën e parë në palestër. Po. Pastaj, mbarim seancën e parë në palestër, kthehemi prapë në shtëpi, ushqemi, shtrihemi prapë, çohemi prapë, ushqemi prapë, shkojmë prapë në palestër. Pra, po thoja që bodybuildingu është mënyrë jetese, është më shumë se sa një sport. Fantastike fare. Ishte eksperiencë e jashtëzakonshme edhe për mua, sepse çfarë kam intervistuar një jetë, s'kisha rastis, ose edhe mund të kem ashtu pak, po jo kampion. Që një person tjetër që ka thënë është kampion dhe nuk është kampion. Me atë që më the, mund të jetë kamat
kampion e shoqat që nuk është shumë... Dëgjoj, kampion kasa, bëdhe kampionati shqiptar. Unë për shumë kampionat shqiptar kam garu për të fundit 21 vjeç. Ke dalë kampion Shqipëri? Po, kam dalë 4 vite rjesh kampion Shqipëri dhe 21 si, vjeç isha i pari. Ka quna që bëjnë, edhe femra ka. Sigurisht që ka. Në, unë 21 vjeç u bëra shqiptar i pari që fiton të një gardë dorëkomtare bodybuilding, fitovan me Serbis, dole kampion Balkani, 21 vjeç. Para 8 vjetësh, po. Si ishin reagimet? Nuk më lanë që nxisha flamurin sken, bëja foto, po bona foto me flamurin prapa skenas, po. 2016 në Knjaz e Vaç. Jo, nuk vlan ta hipsha flamurin në skenë. Se s'lan ti vozë? Po, nuk e kishin qef, po, kishta edhe ato turistë, ja shuja ato organizatorët, kupton? Po pati në njëri kundërshtime nga këta që son i se ke folë sot, vetëm unë jam. Rast tjetër, je dakord për panel? Zbët fjallë që po. Nuk bëhet, okej, shkojmë lidhje para...